ishte sulmuar edhe më parë, vritet në rrethana të mistershme miliarderi, gruaja i gjente koka. Një miliarder rus, zotërues i një kompanie botërore të qymyrit, është gjetur i vrarë me armë në shtëpinë e tij me një pistolet pranë trupit. Trupi Dimitri Bosov, 52 vjeç, u zbulua nga shoqja e tij Katerina në palestrën e tij private të mbyllur me çelës, në atë që duket si një vetvrasje në vilën e tij në Moskë. Bosov dhe gruaja e tij, stiliste Katerina, paguan vitin e kaluar 30 milion dollar për një shtëpi në Beverly Hills, SBA, pas raportimeve që popsonin sulme të dyshimta ndaj biznesit në Rusi. Vajza e tyre dyvjeçare, Bella Alessia, është një yll i medjeve sociale me rreth 354 mijë ndjekës. Ajo ka një përshkrim në biografinë e saj si fëmijë pasur i Beverly Hills. Fotot e tregojnë voglushen me familjen që mbret nëpër botë me avion privat dhe me rroba të kushtueshme. Bosov, një nga 86 më të pasurit në Rusi, raportohet se ka qenë i përfshirë edhe në tregtinë e marijuanës së ligjshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai kishte vdekur nga një plumb në kokë. Një pistolet Glock u gjet pranë trupit të tij në vilën në fshatin rezidencial Usovo pranë Moskës. Agjencia ruse RBC tha se dy të njohur të Bosov pranonin se ai kishte vrarë veten. Asnjë letër vetvrasje nuk është gjetur. Bosov, me pasuri 1.1 miliard dollar, drejtonte korporatën Holtec që kontrollon prodhimin e qymyrit në zonën e Siberisë. Kompania e tij tha se babai i 5 fëmijëve, Bosov, diq tragjikisht, ndërsa e quante biznesmenin i shquar dhe inovator i guximshëm. Burimet thonin se ai nuk i përgjigjej telefonatave prej 5 majit. Gruaja e tij duhet të thyente derën e palestrës me një roje për ta gjetur atë. Bosov ishte një figurë në kampionatin rus të veteranëve të hokejit, të sponsorizuar dhe nga presidenti Putin.